i vodhi, se i Elbasanit u nërtu me qilë sandor, po ta nërton të bashkia Elbasanit, end publik, taks paguësit fitonin 12.5 milion. Po këtës duhet i fitonin taks paguësit, duhet i fiton të Rama, me Arben Ahmetajn dhe ministrat e ti. Tani, unë të them se riarestimi me negociata i famozit Alqi Blako nuk është gjë tjetër vetëm një proces negociatash edhe me ata tjerë që janë akuzue që të mos flasin dhe të dalin shumë shpejt nga procesi, nga burgu. Pra, janë të gjitha këto zhvillimet më dramatike, më të turpshme, më kriminale të Edi Ramës dhe skapit të ti që talet me drejtësin, talet me ligjin, me kushtetutën e Shqipërisë. Faleminderit, marrim pyetjet. Pyetje.